Edhe kërkim të çiftelistë në momentin thashë po bën tatuar kiçë. Kjo është e vërteta. Unë kom popullore në atë. Shif këtu, oh, shif këtu. Kjo është e vërteta. Po, po, mira, u bë. Edhe çdo fjalë që bën tuar çdo më vonë që të tatuajm shumë. Po ti e ka thënë. Po ti e ka thënë. Veç pak. Edhe pse më tha çiftelin, unë thosh nuk e di. Mu, ma dhe me një qa, artisa që pesë qaroj. Hajda. Apo më dëgjon? Jam të dëgju, dine. Kur kem na aty në të dhoma, ku ndodhe kjo, e në tha, edhe greki tha i bin të çiftelis, unë i thash, edhe unë se shon logikisht mira me të vetë çiftelis, apo nuk i kom thonë unë i pari, këj karte unë e ka thonë. Njës dhe, njës. Nëse dhe në atër e pranoj unë e pari. Hajde, kju tam, në këtë situatë ka qenë shumë i përfshime edhe greku, po ja apim fjallin grekut mas e kemi këtu studio. Qa ko të kishë miro qiftelis me të bu një femën të vërkë, shamë, ose të këtë të valzu. E, dini që publiku, si të mos publiku shqiptarë, është shumë ndyshëm për kësilloj tema. Nëse njëtë në ko të je të i roat qiftelis, njëtë në ko ajo vajzë aty ofër me bu të vërkë, nuk është pami e bukur. Pami e bukur, nuk është pami e bukur, por nuk është najfarë, ajo pjesë e muzikët e qiftelia. E kuptën, po marin edhe në për spote, qiftelis për bine dhe ftyrat matë moja publike për kopin flamurin kontarë si Rita Ora shamëll që u kritiku. O grek, qiftelia nuk me asiloj lidhe me të vërkun, grek. Qiftelia është simbol, e ka mirë dita, a kanë shumë zona, nuk ka lidhe me të me atë që ke poti. Kadal, kadal, sobër pa, kadal, sobër. Ndash kadal, ndash shpet nuk ka lidhe. Kadal, kadal, nuk ka lidhe, ka lidhe, vlas është vre vegël muzikore. Edhe mundet me hi, mune më jonë kojën, jonë evolu edhe muzika, edhe qitelia u i edhe në për gjëpa, gjë, u i edhe, apë më lehet flasë o losë, ti s'për lehet me folë e burë. Ka tingu qitelia. Po lehet me rëdo se i kishit kishë, s'lehet me folë e dojë. E kam që dojë. Po anë i dojsh me përmisu, pro. Edhe unë e mas parë nuk e këm pas pjesën e qitelis për mi prapanicat kishës, e këm largu. Dora jam më konë aty, e për kuptën. Edhe më konë tuj tuj ra, me muzik, jo qitelis, për me muzik të radios të produksionit ka bu të vërë kiqa, jo muzik qitelis. Unë e konë si improvizim aty, e për kuptën. Ska pas lidhja jo e qitelis. Komerçale, që janë këm komerçale që janë për qitelis, bëhen në trend. Nuk e bërë ka bërë. Mirë, më si në tash tjetër diskutime. Ardis. Po, kiqa? Unë ne rrasë, do me thënë, në moment e bëmë atë gjyshë, nuk është e bëmë e plan bjerë ti qiftelisë të bëjë unë të erë. E bëmë thjeshtë momentale atës, pa së një loj qëllimi. Po pra, momentale, si që ka bëjë e në momentale, keni bëjë dhe ju. Jo, momentale, për është me prekë, në e në konë pajtimit. Së është momentale, më se krasë, veprimin e enës me bromin e qiftelisë. Jo, po sa ma, po sa me tyrë, momentale, së është momentale me prekë. E bëmë të dy këshu, më të gjamë, po sa e ka në ty. Po them për ty, po them për ne të dy që ndodhi rastësisht. Po e kuptuam, po Fatmiri tha momentale, kje edhe rënë qitelisë dhe ajo e enës. Momentale, s'bën më krasu këtë dyja me ato që ty nuk qitëm këtë dyja, ju ljuta nuk qitëm këtë dyja në një paralele, kështu që më zbani këse krasime. E kuptuam, e kuptuam. Patet, diçka mi thonë Anos? Atëherë, për enën. E kam prit të reagimin e enës, e kam parë dhe kam kritikuar dhe javën që kaloi për gjeset e ti që i ka ndaj gocave. Është pak, nuk e di së mund të thëmë, manjak në pjesën e femënëve. Në kursan e pikëtyn e termëve, ju lutam, jemi në televizion, nuk kemi nevoj me e krytzu askan. Jo është qapë dënimi i duhur nga produksione, lutam ki kujdes me termët, për atë arsye po thamë. Jemi bajat sash klasë shkolli. Pupa, hajde pupa, të lutam. Anxelo, apëshen që të vim filozofia një për misja, nësëma në fund. I kemë soj që një qënë. Ekzon, ekzon, lutam, eno, eno. Atëherë, për gjestin që ka bërë Eno, vërtet është i pa falshëm dhe i pa tolerushëm. Nuk është gjesti i parë, më fakt, që kemi pa brënda aty nga Eno. Për pjesën e Grekut, Grekut thjesht ka improvizu dhe ka qënë pa qëdhim, ndërsa tek Fatmiri dëgjova vetëm i di qka që femra është mund bëjë gjithë qka, jam plëtsisht dhe akor që mund bëjë gjithë qka, por të pakten
në një 24/7 nuk duhet të bëj edhe twerk siç mendove ti ndëruar Fatmir. Sepse siç provokon femra dhe mashkulli është mashkull. Ndaj që nuk do të provokoj. Çfarë do të thonë që mashkulli është mashkull? Nëse femra si lejohet me provoku, i lejohet edhe mashkullit me provoku, jo me prek. Jo me prek, jam kundra prekjes. Tash, edhe mashkulli provokon. Le të provokojnë mashkullit, si provokojnë femra, le të provokojnë edhe mashkullit, jo mu prek.